Njerëzit që i kom intervistu kik, prej Dahirës, e dikte kjo pjesa këto kaçja këne, jo që më kanë knaq, po jashtëzakonisht janë talenta që të vërtet, gjatë këtij rrugëtimi, kanë më kanë njerëz yje të vërteta. Po ta tham shumë seriozisht. Yje të vërtet, edhe mendon që me ta mund të më arrit shumë shumë çka? Shumë, shumë gjana. Okej. Gani, kur e ki marrë vesh që është Kushtrimi sot, si të duk, se na e njohim Kushtrimin që do kalosh mikrofonin te Gania, na e njohim që Kushtrimi është njëri ndër komentatorët më të mirë të sheshit. Thjesht, e propozoj e kom marrë si këshill që djali i mirë, edhe kom përcjell shumë herë në intervista, kështu që i dëshiroj veç suksese, është djali sinqert, pa ko me behone. Qash që sinqert kik që më tha, tha në intervista me, tha une, thash a e bona në intervist bashk, u më tha që e di që s'di me rejt, edhe më tha, tha, mundësisht ta më kanë shumë serioz. Thash, vëllaj, kur intervist me mu s'paske me bo, se unë serioz për me nejt. Unë edhe kryeministrit i kom thonë,